Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Basketbolli në qytetin e Durrësit është para një situate paradoksale. Stërvitjen ka nisur të zhvillojë në një fush futbolli, megjithatë, gjendja e krijuar nga vendimi arbitrar për largimin e trajnerit Bekima Brazhda, shoqëruar ky edhe me urdhrin që ai të mos e stërvisë më ekipin në Pallatin e Sportit Ramazanjala, nuk ja ka zbeur as pak dëshirën djemve për të stërvitur në një kohë kur basketbollistët e Teutës i kanë kthyer dinjitetin e munguar këtij sporti në qytetin e Durrësit, ata pengohen pikërisht nga njerëzit dhe autoritetet që duhet t'i mbështesnin. Ata janë e ardhmja e basketbollit dursak. Pasioni dhe vullneti tyre nuk njeh kufi. Është skuadra e basketbollit të territorëve e ekipit Teuta, aktualisht kryesuese e grupit dhe pretendente absolute për të ngjitur në elitën e basketbollit shqiptar. Vendimi arbitrar për largimin e trajnerit Bekima Brazhda, i shoqëruar me urdhrin që ai të mos e stërvisë më ekipin në Pallatin e Sportit Ramazan Jala, nuk ja ka zbehur as pak dëshirën për të stërvitur këtij grupi të mrekullueshëm me një moshë mesatare 21 vjeç. Ndoshta ata kanë humbur përkohësisht terrenin e duhur dhe infrastrukturën sportive, teksa janë të detyruar të stërviten në përkallçeto. Por kanë fituar ato që në sport është më rëndësishmja se kushdo tjetër, forcën e grupit. Ngarkesën duhet ta kishim dhënë në mënyrë tjetër dhe jo kështu. Gjithatë për ta mbajtur grupin vazhdimisht bashkuar dhe pas stërvitje ne kemi gjetur këto kushte për të vazhduar stërvitjen. Si ka vijuar procesi stërvitor në këtë ditë? Në këtë ditë jemi përkushtuar më tepër tek përgatitja fizike, që edhe ta mbajmë në konstante dhe jemi mangut tek përgatitja teknike dhe taktike. Megjithatë shpresojmë sepse e drejta do të dalë, vonon pak, po jam i bindur që do të dalë, sepse këto të ashtuquajturit specialistë të basketbollit në Durrës janë shprehur që këta djem nuk mund të nxjerrin dot Durrësin në kategori të parë. Në fillim të kampionatit gjithmonë kam pasur kërkesa nga lojtarë, domethënë që të vinë të afrojnë ekip, por gjithmonë kam ngulur në grupin e çunave nga Durrësi, sepse ekipi ka emrin Teuta Durrës, jo Teuta Tiranë apo një qytet tjetër. Në këtë ditë të ftohta janari, kjo skuadër basketbolli po stërvitet sa mundet, në mënyrë që të mos cënohet forma e mrekullueshme sportive, e trashëguar nga mbyllja e fazës së parë të kampionatit. Është padyshim një shembull unikal në historinë e sportit shqiptar, forca e grupit të këtyre djemve, të cilët çdo mëngjes zgjohen me ëndrrën e të luajturit basketboll. Ata të gjithë përmes vullnetit për të stërvitur në një kalçeto, kanë dëshmuar se dinë të bëjnë një kosh me vlerë 3 pikëshe, edhe kur koshat mungojnë, pasi në vend të tyre gjenden portat e mini futbollit. Të nderuar teleshikues, në mbyllje të këtij edicioni lajmesh ju do të ndiqni të plotë materialin ku lojtarët dhe stafi teknik i ekipit të basketbollit të Teutës tregojnë zhgënjimin e tyre për situatën e krijuar. Nëse për studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit rruga drejt kampusit universitar është e gjatë dhe mundimshme, për banorët e lagjeve 15 dhe 18, ajo vjen të jetë pa fund dhe plot probleme. Në verë ato e mbulon plurin, ndërsa tani në dimër rruga është plot balë dhe pellgje uji. Numri njerëzve dhe automjeteve që e përshkojnë atë rrugë është i madh, por vëmendja e pushtetit vendor është shumë e vogël. Është e gjatë dhe shumë e mundimshme rruga drejt dijes dhe universitetit, pasi studentëve u duhet të përvetësojnë mira kapituj të shumë lëndëve. Por, kjo rrugë e mundimshme drejt diplomimit bëhet akoma më e gjatë dhe thuajse e pakalueshme, kur vetë rruga që të çon drejt universitetit është plot gropa dhe baltë. Ky është segment rrugor me përmasa superstrade, por me një pafundësi të çarash dhe gropash, të cilët studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrësit janë të detyruar t'i përshkojnë çdo ditë. Sigurisht që bashkëvuajtës me këta student janë edhe banorët e shumë të dy lagjeve të Durrësit, me numër 18 dhe 15. Ndërsa është një rrugë universiteti, si mund të rrugtohet në këtë lloj rrugë me studenta? Ajo është e gjitha, do të thonë, tu nuk vend dorë njerëj, as nuk interesohet njerëj, gropa, lagj dynjaja, këtu është pislliçe, gjitha nga më të ndryshmet. Prej sa kohë është e vuani këtë realitet? Po të paktën ka një vit e gjysmë, domethënë, se ushtru një herë kjo rruga dhe u prish dhe nuk vuni dorë njerëj fare më këtu. A ja keni bërë publik shqetësimin tuaj bashkisë? Po e kemi bërë disa herë, po nuk interesohet asnjëri fare këtu.
I shërben gjithë poplit kjo, nuk është se veç për universitetin, por gjithë poplit dhe në radhë parë është dhe një diçka një rrugë, dhe me thënë që ka shumë levizje, nuk është se është një rrugë... Të shqisosh bo kjo rrugë o pish, dhe me thënë, s'ka as një vjetë, dhe me thënë, si të pish o pish o pish, sa o punu o pish, dhe me thënë, të vazhdu nga këtu që ishte bo në fillim, o pish komplet. Ja si për shifti dhe vetë. Po rruga do më thonë që del në universitet edhe është rrugë kryesore, do më thonë që vinë, do më thonë, kalin makinat e rronë dhe gjitha. Çfarë kërkoni nga bashkia? Tashim ja vazhdu bashkia nga fillimi, i bie ka punë shumë, po mirë do ishte ta kishin punu të amon në rrugën. Unë po thëmë, me këte rrugë që ashtë tashim, nuk shkohet në universitet. Universitet jashtë jasht lojet. Me këte rrugë shkohet në zonë qire shkollës, në baltë. Pra ne, unë them këte që pushtetit vedur, qeveria që janë sot, që ka premtu që do bëj rrugë, do bëj shkolla, do bëj spitale, tjera, në Lebosh, nga gjitha, ajo s'për banë asgjë. Pra ne, unë them që ti vem pun njërzit, asho dhe, bëjnë rrugë, shkoj të finit shkollë, më të lagën, asho dhe të mësëllë. Për isa kohë është vjonë kjo situatë? Kjo, ma dy vjetë, kjo asë 6 mujë s'ka nejë. A gjithë mujtë s'ka një regullë, mërë në kushteve që kërkohen sot. Nëse për studentët është e gjatë dhe shumë e mundimshme rruga drejt universitetit, për këta banor, vjon të jetë pa fund të gjatë rruga drejt integrimit në jetën e dursit urban. Të gjithë këtu janë të zhgënjur me mënyrën se si keq menaxhohen taksat vendore, të cilat në këtë rast nuk përkthehen në shërbime për komunitetin dhe në investime në infrastrukturë. Rritja e kapaciteteve konkuruese përmes uljes tarifave portuale në Shqipëri mbetet një ndër prioritetet kryesore të Ministrisë e Infrastrukturës dhe Transporteve. Aktualisht, porti Durrësit ka tarifa më të larta se sa porti Selanikut, ku një anë atje paguan 1.000 euro më pak tarifa portuale, duke bërë kështu vendin tonë më pak të konkurueshëm, gjë që ndikon negativisht në vëllimin e përgjithshëm të punës. Numri 1 i Ministrisë të Transporteve, Edmond Haxhinasu, ka bërë me dije në Durrës se prioriteti porteve shqiptare duhet të mbetet ulje e tarifave në mënyrë që ato të konkurojnë denjësisht në mes dhe. Aktualisht, porti i Durrësit ka tarifa më të larta se sa porti i Selanikut, ku një anija atje paguan 1.000 euro më pak tarifa portuale, duke bërë vendin tonë më pak të konkurueshëm, që ka ndikon negativisht në vëllimin e përgjithshëm të punës. Ai nënvizoi se konkurencë me vendet e rajonit do të ketë vetëm kur të ulen tarifat portuale. Nuk mundet që porti i Durrësit të ketë një tarif 1.000 euro më të lartë se porti i Selanikut. Ndërkohë që dihet se çfarë volumesh ka porti i Selanikut dhe dihet se çfarë volumesh ka porti i Durrësit, apo portet të tjera të rajonit, pra në nivelin e tarifës të agreguar të themi, jemi akoma në nivele shumë të larta, gjë që në bënd të reflektojmë dhe të dërmarim veprim, pa diskutim. Edhe vendosja e tarifës për 1 euro për prekje nuk ka ndikuar, pasi gjithë tarifat e tjera dhe kompozimit tyre është lën i pa kontroluar, që nga ka sjellë në këtë situatë që jemi sot. Ministri Haxhinasu njoftoi në analizën e porteve në Durrës ngritjen e një ekipi për studimin e tarifave aktuale të porteve, të cilat mbeten më të larta në raport me vendet e tjera të rajonit. Krahas konsumatorëve të energjisë elektrike tani në burg pritet të hynë edhe punonjësit e operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike, gabimet apo shkeljet e të cilëve çuan në burg njerëzit. Policia shtetit në Durrës pas denoncimeve të marra nga njerëzit ka shpallur në kërkim dy faturisë që të cilët kishin abuzuar me detyrën. Pas popullit, tashmë duket se policia e shtetit do të fusë në burg edhe punonjësit e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, por me një ndryshim, ata ende nuk janë arrestuar. Dy punonjës të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës janë shpallur në kërkim, pas janë akuzuar për vjedhje dhe abuzime të tjera në faturimin e energjisë elektrike konsumatorëve të ndryshëm. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se seksioni kundër krimit ekonomiko-financiar në drejtorinë e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit ka shpallur në kërkim një faturist,
punonjës i operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës, pasi i kishte faturuar një shumë prej afro 44.000 lek një qytetareje, e cila pretendon se nuk e ka konsumuar atë. Denoncimi i qytetares ka sjell nisjen e hetimit, i cili bëri të mundur edhe akuzën për punonjësin e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike. Me të njëjtën akuzë është përballur edhe një punonjës tjetër i kompanisë së këtij shërbimi publik, i cili ka abuzuar me faturimet dhe pagesat e kryera nga konsumatorët në fshatin Rashbull. Një nga banorët e këtij fshati, i cili në databasin e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike rezultonte debitor, ka denoncuar faktin se është një pagues i rregullt i energjisë elektrike të konsumuar. Ky denoncim ka sjell kryerjen e verifikimeve të nevojshme dhe në fund faturisti është shpallur në kërkim. Protesta e pare demokratve për këtë vit do tjetë kundër taksave të qeverisë të cilat mbajnë lartë çmimin e karburanteve. Ditën e hënë orën 11, qytetarët janë ftuar të protestojnë duke mos përdorur automjetet e tyre. Thirrja ka ardhur përmes deputetes demokrate Voltana Ademi, e cila ka deklaruar sot se qytetarët e vendit janë të vendosur për të luftuar kundër tiranisë të çmimit të karburanteve. Qytetarët e vendit janë sot të vendosur për të luftuar kundër tiranisë së çmimit të karburanteve. Nuk mund të pranohet që shqiptarët të jenë delja e zezë Evropës me çmimin më të lartë të naftës dhe benzinës në të gjithë rajonin dhe në të gjithë kontinentin, vetëm sepse kështu ka vendosur Edi Rama me taksat e tij. Përmes kësaj deklarate, deputeti i Partisë Demokratike Voltana Ademi i ka bërë thirrje të gjithëve që të hënë në orën 11 paradite të nisë aksioni par popullor për të kundështuar këtë kurs të qeverisë që po varfëron çdo ditë qytetarët. Të hënë në orën 11 drejtuesit e mjeteve motorike do dalin nga makinat e tyre për 5 minuta në shenjë proteste, ka thënë Ademi. Më tej në deklaratën e saj nga Selia Blu, deputetja demokrate ka bërë të njohur se fermerët protestojnë për çmimin e lartë dhe i kërkojnë llogari qeverisë sepse ata paguajnë 60% taksa në 1 litër karburant. Për këtë arsye, produktet bujësore sot janë më shtrenjtë dhe qytetarët po vuajnë pasojat e këtyre çmimeve. Bizneset protestojnë sepse pasi qeveria ja sfiksoi me lloj taksash, ka vendosur që t'i marrë dhe frymën e fundit, duke rritur me 240 lek në 2 vjet taksën e qarkullimit. Qytetarët dhe çdo kush që ka një makinë apo që vuan sot koston e shtrenjtuar të jetesës për shkak të çmimit të naftës proteston sot, pasi qeveria, lidhur me interesat e klientelës së saj të naftës, po refuzon të dëgjojë zërin e tyre. Vijon më tej deklarata e deputetes së Partisë Demokratike, e cila shtoi se shqiptarët do të protestojnë të hënën paradite në orën 11 sepse paguajnë 10% të portofolit të tyre të përditshëm bruta për karburant, 5% më shumë se sa kroatët, 6% më shumë se sa hungarezët, 7% më shumë se sa grekët. Shqiptarët do të protestojnë të hënën paradite në orën 11 sepse paguajnë më shtrenjtë çdo produkt, vetëm si pasojë rritjes së çmimit të karburantit. Partia Demokratike ka thënë në fund të deklaratës së saj deputetja Voltana Ademi do të jetë në krah të shqiptarëve dhe kauzës së tyre të drejtë derisa qeveria të marrë masa për në taksave dhe uljen e çmimit të karburanteve. Faturat abuzive që punonjësit e operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike u vendosin konsumatorve janë bërë tashmë një fenomen i zakonshëm. Në Shkodër njerëzit ankohen për shumat maramonse që ata duhet paguajnë, ndërkohë që pretendojnë se edhe macit janë defektoz, e megjithatë ankesat e tyre askush nuk i dëgjon. Abuzime për macat e energjisë elektrike vijojnë të denoncohen nga qytetarët edhe në Shkodër. Një rast i tillë është ai një familje në fshatin Oblik të komunës Anamalit. Filendo pretendon se në banesën e saj po kryhen abuzime, pasi maci e energjisë vijon të harxhoj edhe në momentin që stakohet energjia elektrike në shtëpi. Sipas saj, faturuesit nuk i bëjnë të ditur asnjëherë banorëve kur kontrollojnë macat se sa është harxhuar energjia elektrike, duke ngjallur edhe dyshime për abuzim. Kryefamiliarja madje thotë se me situatën e krijuar prej taksave, burgosja saj do të ishte shpëtim nga hallet dhe shpenzimet e përditshme. Të vinë dhe të verifikojnë të gjithë sahatat, jo vetëm sahatin tem, të gjithë kësaj lagje sahatat, se asë edhe një sahat nuk duhet gja për ne. Ne na fukaraj, s'kena bukë më hangër. Ta marëm këtë lek e shkojmë, t'ja qojmë shtetit t'u i lybërsh, na paguim këtë muj e mujnë tjetër s'mon t'a paguim. Asë edhe 100 lekësh. Pra ne, t'fikun se t'fikun, ju lutëm drejtoni t'i fikun ma mirë që ju shtash, se në
muaj tjetër mban qit pun shtetit më. Të më zhdukun të gjitha sahatat, edhe drejt për drejt çdo hyrje më ia çon hyrjet vet, edhe ai elektricitet që vjen me pa numrin e sahatit. Ta shovin, ta lan koponin ose mas më pa. Pa kenë aty me na shkru sahat, as numra, vesh sy për sy, edhe t'japim lekun të aman. Ti sahatit lartë, ka ardhe 1800 kW për 2 muj. Nërsa, fatura e këti mujt, si thot gjashi, se na kena prit këtë tjetrin, këtë sahatin të kena pagu, jo këtë, nuk ke lidhje me këtë, pa mbashti se të sahati, a ka mundësi me mja pa pyti për shtetit, ku shkon një kjo energji? Se mirë se shkruam kjo të shpjeheme nuk shkoka. I kjo energji, kush e paguni këtë? Nuk ke, thot, ka për në thot për këtë. Këtë tash e ke pagu, thot, për të kalume se ke pas fikon, po unë këtë ka për, këtë ka nërë dhe ka nëzë. E pesi punovi? Tash ti, mund kam dalë. Te këtë, thot, me shku me pagu të i kësë hatë, nuk ke se s'ke gjatë shkruame, e ke tanë të këtë. Unë s'kam preja si e fatuar se nuk kam bonësi. Dhëndri i shtëpis Gjergj Bocaj ka denoncuar këtë rast abuziv si pas ti në komisariat. A i thot se është në dakord me pagesin e energjisë të hargjuar, por jo me pagesat e faturave afrofe. Elektricisti në ka bo thirje sot mjes për një vjetë si në e kena vërtetu në se sa kene i kena bo pyte, sa kena hargju për mujnë në dhjetore se do në mikë me pagu. Ka hop listen në ka tregu 300.000 lek. Aty mi fjalë, jena revoltu i fije, jena bëj fije të shqetsum e dzionës e 300.000 lek ku i pat me mihargju në një shpi si i pat vetë dzionët të ty se qa kena në përshpija. Familja në fjalë bënd të ditur se vetëm për muajnë dhjetor u është faturuar si shpenzim energjie 30.000 lek të reja, shumë të cilin ata thonë se nuk e kanë shpenzuar, si pas tyre gjithfaj mbetet tek faturistët të cilet shkruajnë kilovatet e hargjuar si pas dëshire së tyre, pasi banorët nuk thirën as njëherë të jenë prezent kur kontrolohen macat. Një lagje në qytetin e Vlorës ka afro 10 vjet që nuk furnizot me ujë të pishëm, me gjitha të faturat atyre unë bërin regullisht në shtëpi. Kjo situatë paradoksale ka bërë që njerëzit të ngrenë zërin, por zgjidhje ende nuk kanë gjetur. Ata e blenë të gjithë ujnë që përdorin, ndërkohë që duhet paguajnë edhe faturat për një shërbim që nuk e kanë marrë kur. 12 familje të lagjes Karabash në qytetin e Vlorës prej vitesh vuajnë mungesën e ujë të pishëm, ndërkohë që për të kryer shërbimet më kryesore. Ujin e blen e në rastet kur të ardhurat mungojnë, gatuajn apo lajn me ujë pusi, shiu e depozite. Shqetësimi ngrit nga vetë banorët e kësaj lagje, të cilët prej vitesh nuk shohin që në çezmat e tyre të rrjet një pikë ujë. E sikur të mos mjaftonte mungesa e ujit, ironik është dhe fakti i mbritjes së faturave pranë çdo banese, me shuma të ndryshme të cilat sipas tyre janë faturime kot, pasi uji nuk ka patur asnjëherë. Banorët shprehin se shqetësimin e kanë ngritur edhe pranë drejtorisë ujësjellësit. Por deri më tani janë përcjell pas një zgjidhje. Skam ujë për të pirë e blej dhe për bulirin, kam blerajt verifikojni, kam bler bulirin 2 tone, 300 kg kam nëshesh, 1 tonë shine kam lartë kati mi shpintime. Dhe ujë kam ka qëkoj që nuk kam. Ham dhëtë më pagoj lekët më, qa lekët pagoj unë? Kur skam ujë, qdo, bjem si dritat, pagoj dritat unë, shlem e shtetin. Bjem ujë, pa shlem e shtetin. Një person jam unë, një person së do arxoj unë. Ne s'kemi ujë, d'akord? Përgjuajmë, ngrihemi natën, blejmë, bëjmë. Ka qenë në Bear, kam vajtur me drejtoreshën. Dhe i tham, këtu ikni, tha se do ja u zgjidh unë, ali tha, po merrem me Karabashin, po merrem. E dim tha që s'keni ujë. Si përfundim nuk ose tha asgjë. Ne jemi pa ujë. Me rezervore marrim, blejmë, ngrihemi, na vin ndonjëherë në 5-6 ditë vin një herë natën, po e kapëm. Ky është shteti, kjo është drejtoresha që kemi ujësjellësit. Ujë ne s'kemi krye që 10 vjetësh, kemi mbushur ujë në përlagje. Vim këtu, vemi të vërvere s'ka ujë, thot. Ujë ne marim fshatarët, li vën pompat e më dha, vete ujë lartë në fshatra. Ne e qytetarë që jemi të vjetra, së ujë s'kemi, nuk e di, qytetarë të vjetra. Që ja bëjmë me rezervuar, haj shiko rezervuarin që ne s'kemi ujë, për qa nga bjen faturat? Me ujë të shiu do lahemi në gjithon, marim botin. Boti ku e mbush për të blerë, haj shikoj e bidonat me ujë. Por për të pirë dhe për të gatuar, pa mi për të lajë. Marim blej, maj mëtër, blej ujë, qërë blej ujë, shikoj pagure të radhë. Realitetin e lagjen Karabash, sot është kyqë shikni, banorë që vuajnë për një pikujnë, ndërkoj që banesat e tyre i kanë këthyrë në depozita e puse, ndërkoj që sytë i kanë edhe nga qjeli me shpresën e mbushjes të tyre.
Stina e dimrit me uljen e me njëhershme të temperaturave solje dhe zhduke në sëmundje së gjuhës blu e cila preku baktit në shumë zonat të vendit. Në rajonin e Dibrë zona me prekur ishte mati, ku nga kjo sëmundje u dëmtua në afro 1600 krer baktit të imta dhe gjedh. Aktualisht, drejtoria rajonale e bujqësis atje ka nisur shpërndarjen e dëm shpërblimeve, por ato janë kufizuar vetëm për rastet e certifikuara nga analizat e kryera pranë Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinare. Sëmundja e quajtur gjuha blu që prej ku baktit po thuaj se në të gjithë vendin gjatë muajve të fundit të verës që shkoi dhe fillimit të vjeshtës ka shkaktuar një dëm të konsiderueshëm në blektorinë e qarkut Dibër. Statistikat flasin për një numër të lartë të imtash të prekura nga kjo sëmundje, që sipas drejtorit të drejtorisë së bujqësisë Dibër, Novruz Jashari, shkojnë në rreth 1600 krer. Pas dërgimit të mostrave për 81 krer për analizë në laboratorin e Institutit Veterinar Kombëtar, 41 prej tyre kanë dalë pozitiv, ndërsa në gjedh numri shkon në 300 krer në të gjithë qarkun, ku kanë rezultuar pozitiv 61 prej tyre, ndërsa të ngordhura janë 22 krer. Qarku i Dibrës, duke qenë se është qarku fitar në Maqedoninë, pati goxha raste të prekura nga sëmundja e gjuhës blu. Kryesisht në të imta patëm rreth 1600 raste të prekjes nga gjuhës blu, ose të dyshim për prekja gjuhës blu. Nga këta u morën analiza për 81 raste, u dërguan në laboratorin qendror të Ministrisë së Bujqësisë në ISUF, dhe për to 41 raste dolën pozitiv. Përveç këtyre rasteve, ka pasur në këtë të imta, ka pasur edhe 50 raste me ngordhje. Peshën më të madhe në tre rrethe që mbuloi qarku Dibrës, ka pasur rrethi i matit, pra ka qenë pjesa më e madhe e ngordhjeve dhe të prekjeve. Edhe rrethi i Dibrës ka pas në numër më të lartë, por raste me ngordhje ka pas shumë më pak. Pjesa më e madhe e ngordhjeve ka qenë në rrethin e matit, në të imta ka qenë 36 raste me ngordhje të baktive të imta. Sa i përket dëm shpërblimeve për të gjitha rastet kur laboratori ka konfirmuar si pozitiv me sëmundjen e gjuhës blu, deri tani dëm shpërblime janë bërë për 50 të imta dhe 6 gjedh. Në lidhur me dëshpërblimin, me njëherë doli vendimi i Këshillit të Ministrave që këto raste të trajtohen në dëshpërblim për kafshët dëmtuar nga gjuha blu dhe është proceduar. Me raste që janë pozitive, deri tani janë rreth 6 raste të shpërblyera të fermerët për rastin e gjedhit dhe në 50 raste për të imtat. Për rastin e gjedhit është me shfime statistikore të gjedhit, sepse rastet kanë qenë me ngordhje dhe sigurisht që gjithsasia e mishit është dëmtuar, pra nuk ka pasur asnjë rast që mund të shitej mishi dhe për këtë rast çmimi është bërë në bazë të shmimit statistikore, pra sipas rastës së gjedhit. Nëse gjedhi ka qenë rast laramane e zezë ose diçka tjetër ka pasur shmim më të lartë, nëse ka qenë gjedh i rastës së vendit ka pasur shmim më të ulët. Po gjithmonë masa e kuptimit ka qenë mbi 150 mijë lekë të reja për gjedh. Franca dhe Gjermania kanë shtuar presionin e tyre mbi Rusin për t'i dhënë fund konfliktit të brendshëm në Ukrainë, por Moska ka bërë të ditur se presioni nuk është rruga e duhur. Në një takim të zhvilluar në Berlin, ministrat e jashtëm të tre vendeve, në pranje dhe të ministrit të jashtëm të Ukrainës janë përpjekur që të gjenë forma për respektimin e armpushimit nga të gjitha palët, por diplomati rus Sergej Lavrov tha se në ditët e sotme siguria rrjet përmes bashkëpunimit dhe jo me anë të presioneve dhe ndërhyrjeve të njëanshme. Rusia ka bërë gjithçka që ishte e mundur për të zgjidhur konfliktin dhe ruajtjen e integritetit të Ukrainës. Deri më tani nuk ekziston asnjë provë që të justifikojë se ushtar apo armë ruse kanë kaluar kufirin me vendin fqinj. Këto kanë qenë fjalët e ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov, i cili duke mashkas nga takimi i Berlinit mbi këtë çështje, është shprehur se bisedimet e Berlinit do të shfrytëzojë për të kërkuar vendosjen e një armpushimi të menjëhershëm në konfliktin Ukrainas. Për Lavrov, Rusia nuk e dëshiron një luftë të ftohtë. Nga ana tjetër, ai është shprehur i pasigurt për të izoluar vendin e tij. Ai ka bërë thirrje partnerëve perëndimor se ata duhet të kuptojnë se siguria në ditët e sotme është e pamundur të arrihet me ndërhyrje të një anshme apo me presione. Ajo çfarë kërkohet dhe duhet bërë është bashkëveprimi, ka thënë ai. Në bisedën e tij me gazetarët, Lavrov këmbgulli në idenë respektimit të vijës fillestare ndarëse në zonat e konfliktit, duke argumentuar se kjo do të ndihmojë në qetësimin e situatës dhe mbrojtjen e popullsisë civile, kështu që luftimet do të zvoglohen më shpejt. Që në muajin prill, kur edhe nisën përplasjet e para të armatosur
pasura në lindjet e Ukrainës me separatistëve dhe trupave të Kievit kanë humbur jetën më shumë se 4700 njerëz. Pakor pas marrëveshjes së paqes të firmosur nga rusët dhe ukrainasit, vjen një tjetër sulme mortaja në drejtim të një stacioni autobusi në Donjetsk të Ukrainës ku kanë mbetur të vdekur 13 persona e 10 të tjerë janë plagosur. Situata në Jemen pritet të shkojë drejt qetësimit pas një marrëveshje që presidenti i vendit arriti me rebelët. Prej vitesh Jemeni është përfshirë nga një luftë e egër civile ku komunitetet të ndryshme etnike kërkojnë një përfaqësim më të drejtë në institucionet e shtetit. Presidenti i Jemenit Abdrabuh bën me dije se ka arritur një marrëveshje me rebelët Huthi, të cilët morën nën kontroll kompleksin presidencial dhe kanë sulmuar rezidencën e presidentit në kryeqytetin e vendit. Në këmbim të kësaj marrëveshje rebelët kanë rënë dakord të rishen nga pozicionet që morën nën kontroll, si dhe të lirojnë pengun. U deshën 3 ditë dhune në kryeqytetin Sana që kjo marrëveshje të arrijej duke qetësuar gjithë vendet e Gjirit, Kombeve të Bashkuara dhe Washingtonit që bazohet tek qeveria aktuale e Jemenit në betejën që zhvillohet mes militantëve të Al-Qaedas me bazë në Jemen. Presidenti në deklaratën e tij ka ofruar unitet për Jemenin e përçar duke ofruar përfaqësimin në institucionet e vendit si fraksionin Houthi dhe përfaqësuesit e lëvizjes separatiste Hirak. Sekretari i shtetit John Kerry në Washington ka thënë se monitorimi i situatës në Jemen është një përparësi për Shtetet e Bashkuara. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtojni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.